Marka prestigjioze nxjerr në shitje çantën me flamurin shqiptar. Zbuloni çmimin sa kushton. Marka Louis Vuitton ka nisur të prodhojë një seri çantash me flamuj të ndryshëm të vendeve. Mes tyre, marka e njohur botërore ka prodhuar dhe një çantë me flamurin shqiptar e cila tashmë ka dalë në shitje dhe mund të blihet lehtësisht në internet. Kjo çantë është e prodhuar në sasi të limituar, ndërkaq kush dëshiron të ndjek trendet e fundit, por edhe të tregohet patriot, duhet të shpejtoj ta blej. Çanta me shqiponjën kushton plot 10.335 dollar, respektivisht 9.900 euro. Kujtojmë që produktet e kësaj marke kanë një bazë të vendosur çmimesh me të cilin nxirren në treg dhe në të cilin variojnë blerjet.